Festivali i Napolit 2020 mbërrin për herë të parë në Shqipëri. Ai do të zhvillohet në qytetin e Durrësit fal shoqatës kulturore New Humor Sound, që drejtohet nga Julieta Strefi dhe bashkëshorti saj Giuseppe Palombo, i cili është në rolin e drejtorit artistik. Në këtë festival do të marrin pjesë këngëtar shqiptar, të cilët do të këndojnë këngë të përzgjedhura napoletane. Eventi do të zhvillohet sot në orën 18 në sallën e teatrit Aleksandër Mojsiu, pa praninë e spektatorëve për shkak të situatës së COVID-19. Ky aktivitet do të transmetohet drejtpërdrejti online në faqen zyrtare të Festivalit të Napolit në Facebook, si dhe valët e radio-televizionit shqiptar. Organizatorët e këtij festivali gjatë paraditës së sotme zhvilluan një konferencë për shtyp, duke treguar disa nga surprizat e tij. Fituesi i këtij festivali do të përfaqësoj Shqipërinë në festivalin napolitan në Napolit të Italisë. Pse festivali i Napolit mbrin në Shqipëri këtë vit? Për arsye se nga ky vit një veprim për të ndërkombëtarizuar festivalin e Napolit është duke u zhvilluar gjithashtu në dritën e njohjes nga UNESCO, shpjegoi Giuseppe Palombo. Noi oggi stiamo presentando il festival di Napoli. Po prezantoj festivalin e këngës napoletane. Facciamo addirittura. Dini që këngë napoletane njihet nga UNESCO si trashëgimi kulturore, prandaj kjo është etapa e parë e le të themi këtij festivali në botë. Për Massimo Abate, krijuesi i këtij festivali dhe që do të jetë në jury, ky event është mjaft i rëndësishëm pasi tregon urat e bashkëpunimit mes muzikës. E partire dall'Albania non è un caso. Ah. Dhe të nisemi nga Shqipëria nuk është rastësisht. Prima lettera dell'alfabetico dei popoli mediterranei, Albania. Shkronja e parë e popujve mezletar, Shqipëri. Dhe un piacere essere qui a Durrës, la prima volta che vengo in Albania. Është kënaqësi të jem në Durrës, është hera e parë që vinë në Shqipëri dhe mikpritja ishte fantastike. Se të vija në këtë teatër dhe të dëgjoja nga një vajzë vogël dursake një këngë shumë të bukur italiane që unë kisha dëgjuar nga babaim. Është interesante fakti që u ndjeva më shumë në Napoli në Durrës sesa në Napoli në qytetin tim. Shoqata New Humor Sound, e themeluar 25 vite më parë në Napoli dhe që prej vitit 2014 transferuar dhe themeluar në Durrës, kryesuar nga Julieta Strefi, ka diskutuar për të organizatuar festivalin e brezit të ri në Napoli 2020 në Shqipëri muaj më parë, sipas Strefit, dhe më në fund u bë realitet. Ju them sot mbas një pune shumë të madhe 6 mujorshe, jemi këtu sot për të prezantuar këngën napoletane, festivalin napoletan dhe të prezantojmë edhe njëherë interpretuesit që janë të gjithë shumë të mirë dhe do këndojnë këngën napoletane live. Kënga napoletane është ajo që është, e kemi thënë gjithmonë, s'ka njëri në botë që mos të këndojë, mos të njohi këngë napoletane, sidomos kënga Il Sole Mio që është kënga imn i këngës napoletane. Ylli Ramazoti, si drejtor artistik e festivalit Napoli 2020 në Shqipëri, tha se interpretimi live në këtë festival është një vlerë që tregon profesionalizmin e tij. Dhe dua të theksoj që ky festival realizohet në interpretimin live. Kjo është shumë e rëndësishme, sepse dihet që kohët e fundit me futjen e teknikave, festivalet apo aktivitetet artistike realizohen nëpërmjet kompjuterave dhe mbyllet gjithçka. Ndërsa tek ne vazhdimisht ka qenë realizu festivali live, edhe shqyqyr që u rikëthym. I ftuar special në edicionin e parë të festivalit të Napoli 2020 në Shqipëri, është dhe këngëtari fitues i festivalit 2019 në Napoli, Antonio Petrosili, i cili tha se ndiej i emocionuar që ndodhej në Shqipëri. Buongiorno a tutti, grazie a tutti per l'invito, grazie al dottor Palumbo. Mirëdita gjithëve, faleminderit për ftesën, zotit Palumbo. E al maestro Massimo Abate. Dhe mjeshtrit maestros Massimo Abate. Sono felicissimo di rappresentare Napoli. Jam shumë i lumtur që prezantoj Napoli në këtë event. E anche io sono rimasto molto stupito e profondamente stupito dal fatto che in questa terra c'è Napoli, c'è la canzone napoletana. Edhe unë u habita nga fakti që në këtë tokë është Napoli, është kënga napoletane. È la mia prima esperienza internazionale.
Është eksperienca ime e parë ndërkombëtare. Sono felice di viverla qui. Dhe jam I lumtur që po e përjetoj këtu. E portare qui la mia canzone dal titolo Parlan e te. Dhe jam I lumtur që sjell këtu këngën time me titullin Më fol për ty. Për artëdashësit dhe publikun, I cili fatkeqësisht nuk mund të jetë në sallë, ka një surprizë. Tingujt e këtij aktiviteti do të përcillen në sheshin Liria nëpërmjet anës zanore për të dëgjuar e shijuar nga të gjithë qytetarët. Edicioni I rallës I festivalit të Napolit në Itali është planifikuar në dhjetor të vitit 2020 me tre mbrëmje në një teatr prestigjioz në Napoli.